Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Mafia është lançuar 3 ditë më parë nga Don Johnny, shprehti par muzikor i reperit për këtë vit. Muzika është realizuar nga producenti Erzon Dersabiti, nga Erzon, Plumbi dhe Torch Music, ndërkohë për tekstin është kujdesur vetë reperi. Klipi këngës është realizuar në Kosovë nga produksioni Sequent Studio. Ky projekt është pritur me padurim nga fansat dhe është pëlqyer shumë. Ai sa ka thyer rekorde 3 ditë pas publikimit. Si tregon dhe veti lumtur Don Johnny, në 3 ditë kënga e tij ka arritur 2 milion klikime në YouTube. S'pohet diçka hiç. Gëzuar për 2 milion në 3 ditë, ka shkruar ai. Këtë ditë, Don Johnny ka qenë në qendër të vëmendjes për shkak të sherrit virtual me anëtarët e grupit OTR, Noizin, Varrosin e të tjerë.